Një defekt në nënstacionin elektrikut në qytetin e Lushnjës, i cili furnizon me energji disa lagje dhe spitalin Ihsan Çabej, i ka lënë në terr të plot për më shumë se 12 orë këto të fundit. Kjo situatë ka çuar në një kaos të plot spitalin e Lushnjës, ku shumë pacientë dhe rastet e urgjencës janë drejtuar drejt Spitalit Rajonal të Fierit. Nga ana tjetër, Banka e Gjakut në Lushnjë rrezikohet seriozisht nga mungesa e energjisë për një periudhë kaq të gjatë. Sipas shefit të Bankës Rajonale të Gjakut në Lushnjë, Mehmet Xhindoli, janë 150 flakone gjakut të cilat rrezikojnë të prishen, duke shkaktuar një dëm material prej 6 milion lekësh, si dhe duke rrezikuar mungesën e gjakut për pacientët me talasemi. Doktor Xhindoli shprehet se gjakut duhet të qëndrojë në temperaturë të freskët nga 3 deri në 6 gradë. Dhe mungesa e energjisë elektrike po i ngroh frigoriferët që mbajnë flakonet me gjak. Në muaj, Banka e Gjakut konsumon 300 flakone me gjak, ku kurohen 150 të sëmurë talasemik nga Lushnja, Fieri dhe Berati. I kontaktuar me telefon, drejtori i spitalit Genci Davidi është shprehur se shumë shpejt situata do të normalizohet dhe energjia elektrike do të rikthehet.